Adem! A, ce, ce? Hai da shtyja se këtë në herë! Krina kom të ri! Që ti martë të za druga një dy thos mil? O, jo bre, hajde bre po në paka se që shëthëj bre me gramatik, re, që kërë krina kom të ri! Ngrereshnën, hej, re! Arë! Qitën në pëqitë! Ku me qitë? Në parking! Pse? Hajde që shkrina konë të rija, edhe kërqej shumë ljubavën e te. Shme po dollë mi gjithë të përët. Shuj bre se... Ua dalju po të përët. Pak nash ka një. Që shke dollë edhe dy sahat i ftori, ti ke dollë këtu në hulloqë herë të përët, herë për pjerë. Për e mo dhe! Ua e ti? Jeta më shkej të hek. I ftori më bënë. Për hulletë me që fak si këtë në herë, hajt. Qashtë kanë të vetë qashtë rinë si ke? Mo! A një sholla për punë! Habib! Habib kloshin me! Habib! O, kukunon! Hej! O, më do këtë më lujtje! Shtu më muë, pa! Shtu më zonë këtë në më! He! O, ma lujtje valohin u nozën! Gëm! Habib! A që të ashtam shemi një stokë me disë bini nozën në vend? Pse i ftorin si ke bu? Pa! Am rehe djetha ke bo herët. Pja një jërën për më shkënira që shtë. Gje pjëlletën, sa baje këshë njësë me bunë. Sa... Sa pëse se ke bo më herët? Për gjërë që... Dë shahat i fëtohë. Mi ishi u zi, veç kom jashi të qërë për të kumpirat. Se goti është, të rëshit e këtu sa hëra, sa qëllim qëllë sytë t'i qasë. Kumpira me misha? Për... Nga shë për tënë. Që të pësi. Mosh ma të pësi me mish, mës të mshijim kumpirat me për ta. Plot ma mush. Përveç tani kur përshkan mish e për më piskat. Ua, me se zhaletën për të thëmë. Ngëm, edhe, apë më gëllë shkë. Ha. Hinë nga tu i qëti një dy pite. Njo qëte me mish. Pë? Njo qëte me mish. Që ishtë dy pite me mish edhe qërbën me mish, ha? Në qashtu. Të të kanë të rusyt. Pa të gjonë. Të kuqë. Të kuqë Kuçni, paskot, gjelë për t'i nëmë. Ani, që si gjelë blë? Pë, jo gjelë ta. Që si dhe t'je shilë? Krejt, e ka hongër drije që bëdollë në Ramazan e bërë. Si si shkirë, sërë, që ta shumë re. Zaj, Ajmine, si jeni, si Gjabib, si jeni. Ajmine, si jeni. Ha, ha, qërë e kë. Ua, që ta qenë, në bërë. Jo, a, abit kë, gazetar uci. Po, me Gjabib, ajmine, lodhë. Zaj, Amine, si e? Po shok sa? Jo! Qështë? A e mirë? Apo plakësh? Valoj që, ti apo lëllës? Ka pak. Qështë po pak arcen? A e mirë? A e tanë? Po jo shok se ko kënë disponim për shpia juj. Për! Për Ramazan, krejt! Arlajizat! Që në ba? Po dollë bërë! Ne këshit e mi, në Ramazan qortën. Po? Një piskosin të mirë. E rihin gratë. Bohën të helash. Unë që të shëqe me fisnikën ta knoqëm të kishë, ha mori, knoqëm. Jo qëre, në kërë nuk ka Ramazan u më rri, dhe të herë në Ramazan veç një. Një më të muje këpukë të ja, vish një muje ko përshemë. Pa. Mirë se dhe minja ko ka disponim, zonja një përshëndetje, si je. Pa. Si jeni me shëndet. Ja, halo herë të ndeti me shku. E po, se ta shfta. Po, përshkoni ndeti. Jo, nuk kam qëmë kërkë. Si jeni me shëndet. Apo vjen! Zonja Emine, që kanë disponim? Më të thonë bashkë me Imrana, ty bëse kom jetë më të thonë se Ramazane... Po! E pa, një fëtërë se kush hajde! A jeni në ushëm? Shka jam? A jeni në ushëm? Qa është një në ushëm? Apo agjeram një? Qa është agjerimi? Apo... Më shfalë bretë këmë... Apo në gjina një? A, jo, jo... Një qënë, ha? Në ritualet e Ramazane që... Ha! Ja, na nuk agjerojmë se nena në proces punë, jena në rartë punës nuk agjerojmë. Po, a në punës kërë. Po, a agjeroni ju? O, bas, për para, na këra një nua edhe kumboja të fshi. Të fshi grunin, plohënë. Për shke dille? Ha, kena pështu gjakë të portë të tërë se kanë prish, e të nëzirë me kompletera të. A po agjeron të mishë e biba? Po, mëre, po... Zonja Emine? Po, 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 që shëllën të? Po, ka shaj e mirë, mujë solidaritetit, tash po jo re ma pak, apo? Ja, në qëtë mujë e qita kom lonë, i kom thonë përshime ki. A një mëtë mujë, edhe venin kërë e rejë. Se kësoj mësë me rejë edhe venin, kjo që prajisët, kjo zdi ku o. E kam një pytje, kam marrë me bo special në shotën e juj këto. Që kemë bo? Kam një pytje, nëse ka mundësi. Një pytje, pytje. Pytën, që ta, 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 që
Kës? Jo, jo, nuk pëllu pipite, po të pyqje, pyqje, dhe shta mi abo një pyqje. Po do me vetë në isa? Mi o vetë dhe shka dhe. Po hajde vetë, po e ca ashtu? Këtu në fshatin e juj kam dëgju që burrat ka drejt mu martu edhe 2 herë edhe 3 herë edhe. Po mre, 2, 3... Eva, cine shka e për tollët? Të gjimë me të gjuj që tu. Zaj e se mine nuk pi vjetë mi e zaj e mine. Normal ashtë një grumë se pasë. Jo, jo, normal është. Se kë agra i skrejt me ok një drejt gjithë natës. O, laj, basë kë. Se e sërë. Se t'ja për me shgëroti e në diqyshë dhe një hitë zë e rrëndë. Qërë, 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 qërë. Qërë, qërë. Epa. Qërë, qërë. Edhe me kërë me shkëj me morëm. Po, për këtë zë e dosme. Ka marak me hi për mi të palme. Hopa. Qërë, qërë. Po tri e kotra bat, grove, normal si vjen mirë, gjyre zojnë e sen, po, sham ju bo bat, tash, zojt e kalon. A, keni lejnë e partnerit? He? Partnerit? Ja, partner se pi, mos mi përmen bat cigorët se iftore e dusa ato, edhe partner se pi ju ne. Vesh pak, të zojnë e mine, zoja e mine, a keni drejt ju mu martu dy herë? Jë, na grot, jë, zgëdzoj, me qa po, valla. Ko ta rosi, shapun, vesh, ta qez veshin të huna. Po pse pa, s'kam drejt edhe grot, mi mor ka dy burra? Jë, pesh! Jë, pesh! Qërë ti gazet, vesh pa ka për... Gruja për një burra. A për me fëll! Po me fëll. Qërë ti gazet arës? Vesh pa në meqë, më shkete. Qështë, jë ordë dhe një herë, kështë me ma një mu, me ma pru atë grun, me një mu për punë të shpis, u që kë... Kë laskuce është i në shpikrejt, një dreshtë hanë që këshirë që shtë ti vjenë këshë përbën që si pite që si sane me dvejet në e ma përnë shirë në shpim i prishë rëpë të shpijë. Shur, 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 shur. Unë e vesh pyqja të, po pëse pite për para? Ja, pite ti bëjënë, ti s'ki në vërë. Si shë basti, grosta, për staj dalë për para? Edhe gratë kanë drejt me fullë. Po me fullë, po, po, që ku anë, në të fullë, Po, hapa. Ti lejën e grus me gjabib mu martu edhe një herë. O, mes traktërit e ko kë. Edhe për kamion e ko. Kjo s'ka hi që batë. Jo, në s'ka. Dy herë ka hi në veshme, në vëzitje, së në kalon. Jo. Tes, kjo s'dirë me shkruve që më zo. Po. Po, s'ta u mitë për lejën. Po. Po, tham lejën për makina për kjerë. Tham lejën mu martu, a kë... A, ja, po kjo po vetë për mashina, që i ki që kë këtë, që i kësitëve, këse për që atë i mona bibin shumë. Në shumë, në njoj se milion Shqiprish kërëzioni, së ka tënë. Zoja e minë... E kjena mashina s'ka dhe mu... A, njësë që nërtë këmë thonë, nuk e këmë zëj, e minë, e këmë bajraktore. A, ja e për drejten mu martu me gjabib edhe njëherë. Ose në qëfar kushte, se për shosë s'pi konvenon pytja, në qëfar kushte ka drejt mu martu dy herë mosë. A i të më vetë mua këto? Të dëve. Ha që unë jam këse... Për se këtë pleçnë, që shte i ratën krejt, a për veti punë më t'i ka. Ja për pasi grove, falë fisnike, kalëzaj. Zemine, kur ka drejt mu martu burri, edhe një herë? Kur nuk lind gruja, edhe në lind që t'ja pshaun e izën. A kryve? Pa. A ban me fullën tash? Po, po, ne. Burri ka drejt mu martu se her t'i te këtë batë, se her dënë. A për dënë? Po, pak me doshtë e mërë e një i bon kotra, i ka grot vetrat. Me tëtë kotrat mu ka një fullë ka i dorja edhe ka trupi edhe ka fizikusi, bon thmi. Ku ka ma mirë basi me posë shumë thmi. Mi posë 20, 30, sa dush? Pa! Ku shgute me dorë për pora basi, dhe posë një këllë bla. O, këto ku shë vetëm si kërë venon. Kështë me më me vetëmi, su ndarës të zatë rruga. A mo shkelje drejta... Kur se shkelje? Pasha zëtën, kur se shkelje? Unë e shëpë knusë, trejë, pisin e herë. Je. Dyhe... Je, ja, veç pa, dyhe e ka shkelje, kire, ka shkelje, ka shkelje, hamdija i shokë, me kërë, shkelje blitë një lotë. Sa mora, kur sa një fuj këra për katun, ma ka shkirë grunë, me nësot ati kukë në venë, kur si ka ro, e ku që ti mjeki, a une nuk e shkirë, së më taj nuk gratë e hune, për shkirë i temën. A kështë në kom, kur t'jem t'u pënu, kështë më shkelë, kom ka njerë pa ire. Pa ire ajo? Pa ire, më the edhe bëllem që ditë, se njerë më ka thonë, më falë. Qërë basë, a t'ka të dhejtë? Se po që ditë është t'ka thonë, më falë. Se si thamë korë? Korë, ti besë më fa, korë, korë, birë i dhe,
Qikë të rëth i jemi o gazetarës Bosko. Zoja e mirë. Kor dit me sy Bosko. Veç këqër ti hajde dhe. Nëse ja u dhe këti të bënë edhe një. Se me mu e ka bo nomin të ashtë veçë edhe atjetërën. Me morë me kollë këkrejt. Kuhë në qera. Po kësë kota kotë për një. Laj së s'po fëllë. Në të në kë. Sa greja që të si virë mo. Kanë shu. Krejt e kanë shu. Shuj me shkëta. Me letra një me letra. Për shemë mu martu me letra kështu në diaspor. A lejon mu martu? Më konë dispanem mu martu? Po më le dispanem. Këtë gjithë thamë dispanem. Diaspor, diaspor, nuse me letra për diaspor, po thamë. Pa thatë për letrët. Për ngërdata? Me rrëp me dollën e. A, për qase pa, qase pa, se që këtu edhe gruja e Sabitit, edhe gruja e Gjemshitit, krej që është nërë letra i kanë të martu në burra. Po që a kinë mogullë? Për valojnë. Si duhet në burra të veti maru shpjetë Allah Franga se të ishtu shemi në konë shpjetë. Për për zemë une, me qenë se... Sa ka maru shaboni një plimet godë, ba. Po të kanë të i drejtë. Edhe ja ku morë i noti. Kur një herë s'ke dollë në fund plemës me pi duhan. Pa. Që të Ramazani t'u dollë në fund plemës, po pini pe këthen ka unë. Pa. Mosha banë se që tokë me bërë stakun posë. Dije. Apo këthejme dhe herë të tema, se për që temë ka marë. Me qenë se Biba pas ka drejtë me martu, unë e kam një propozim. O, po, fat me marë, te me no! Te me no, krim kom, fret! Shtyjo, shtyjo! Qërën e marë te me no? Jo, më shka marë, se e pej Shqipënjen! Po, qesin për tolle. Po, ku është qatë? Ta pusin veç këto. Nuk qesin këtë bisedën, veç këto ta qesin. Ma, ma se te me no, nuk ka posë që të. Në qitë ka tënë, kërsh që ka morë t'i nusë e ma mirë. Ma mirë thënë, s'ka morë kërsh të meno. Kër të hapë, shasë Shqipënje. Kjo konë, 2-7-9. Po, veç këtu më re, më shëjke në krytë, ashtë veç për vitu zë më glumë. Pa ku hinë, uj. Zotin e Ashëm kam jo opru, si Musafir kam jo opru, Gjuliana Nuren. Ma ora është, a keni ba follow në Instagram, Gjulin, për drejt atë të Big Brother Kosovë. Ajo lëftojnë për drejtet e grove, ka një shoqat për drejtet e grove. A, po thot Gjyllin e Hamdje Vice, me thirë për iftore. Ja, ushema, zvjanë ma Gjylla. Ajo, ushema, bashkë, nuk morët dhe vesh rrotëve. Kjo, baj propozimin për qëfar është ka morë dhune, për teme që ka morë dhune. Hajde. Me qenë se Biba ka drejt mu martu. Për dhej ka me bote me noke, dhe meje. Jo, bre, me qenë se Biba ka drejt mu martu. Gjyllin. Për letra pak, shtu më së mbërë që asë i kutra më mësile për shme. E vete, kësh për të vetë ty? Zëna e mine, a ba me ta gjetën e ty një burë e mu martua dhe ti? Ti, me të anën të? Ta kisha gjetën e ty një me letra? Po, mëna po. A ki drejt mu martu? Po, fal, fal, më së leve. Hane, haj. Fal, fal. A je gaq me ti mu martu? Po ti, vesh më stëm njën kë... Shë jenë? Sa natë vend vend... Kje me një komrën e gaq me mu martu? Je, je, smartëna! Se të rastaj hapitin... Kër? Hëshpi! E ti gjallë me një komrën me martu? Eta policia, policia! Da, flusha policin me gjithë ty e... Ah, lume kjo lume! Hani, hani, knashtu. Më zgevni, hani. Hani, shka t'ju gjelë për para, hani. Më konë në unë, si kërënë, vëllë. Mi s'peta të rëshimi, u qitë këshë hongër. Ku kushka e kini ka qikin e mira, që në kopa. Hani, hani, ngëm. Kur të në tëni, që dhe jam në rej, ja, ju qesë edhe grunë, edhe kalamash kësi pablu, edhe uj, ma qikin, me si, ma, dhjene t'ha. Gjyk, shafil vetë! Që? Nga, i thoni knusit, në të pëthirë. Dyherë në të kranu në vijam në rejë dhe ujnë, ja u biju i të pashtë edhe ju qesh me hongë. Habib! Farë, burë, meronë, një të sprilë, Habib! Korë që kështimen, u prishën me penë me kej. Habib! Qebe, qeba, që? Habib! Haj! Ich hab dich so lange nicht gesehen. Ja? Ich bin extra aus Deutschland für dich hier hingekommen. Ich hab dich so lange nicht gesehen. Wie geht's dir? Ja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oba, süte Ziele. Tak schwierigke. Hi! Kaka! Wie geht's dir? Kristina! Ja, hi, Habib! Wie geht's dir? Alles gut? Wie geht's dir?
Allohi! As me vigjet, as pa vigjet! Vo vastu zulange! Zerja, mu unë t'jam, a? Vo vastu zulange! Du as mich nicht mehr angerufen, nicht mehr geschrieben! O, ta kisha pos mich da lëng! Lëng, që po thu, mire ki vast, apo da lëng! Lëng kisha hongër për me pos kush më bëgot! Jem një nushëm! Was? Du një nushëm, ha? Warum hast du mich nicht angerufen oder mir geschrieben? Mischen, Nein, warum hast du mich nicht angerufen? Ha? Warum hast du mich nicht angerufen? Du hast doch damals gesagt, ja komm nach Kosovo, ich bin hier hingekommen. Dann waren wir Katun, wo wir Katun waren, du und ich. Und du hast gesagt, und dann hast du mich nicht mehr angerufen, nicht mehr geschrieben, gar nicht. Po, ma orazum, eksi, tash po marve. Allah stück mir. Und, ne? Wie heißt du git? Gut, a ti, a je gut. Une. Ha, ti, që shpo di mare shqip, une, thejka. Une, thejka. Une, kurs, Gjermane. Kurs, Gjermane, pëse ti po ti Gjermane jesh, apo dhe kurs, Gjermane. Une, kurs, per tu. Ka, sa po me marrë veshë në bashkë, po thot jem konë kurs, me mësu shqipën, për mu. Që më mangë latisë më mirë, më morëve. Për me, i shku në kurs, me mësu albanisht. Shqip, shqip. Ekstra fë dish. Ha, vish për mu ekstra. Nuk fë dish. Që shënë këta Gjermanë? Ja të duj, një asë duj. Nuk e nësë kësë shqiptarët. Pa, në sabah për du, ka drejka së ti, në kësham të këshyrëm. Ja, ja, kur të du, du, kur të du, du, më të fërë i për mundë, se, më ka zonë avazori, vish për kishë, që të hajtë dhe u knoqë, ha. Zonës, vi gëtë të tje? Ajni kishë në shajni rahat. Mirë. Familia. Mirë, danke. Doja, tizë, ke. Mirë. Unë mirë, për që shtu sabah për njëna, një, dhe tre numër. Familia mirë janë. Alo gut? Zot, këtë janë mirë. Zëja gut. E, zëj, kush zëja? Zëja gut. Zëher gut, zëher gut. Zëja gut, zëja gut, mirë, shumë. Bishë që karo burë pa këtu, e kaftuf pa kurën që mirë janë, ashtu qërë. Burë karo në prillë, i ka prinë shpanë, kujësia si vetë s'ko. Kujësia të batë, kujësia të. Janë, tithë ta janë sërsem. E dinë, mishtin, edhe të mullat vëllaj ka së katu, se sa pa të nëzon me më mëllu këtu, me asë me gufu, i prishi, si vjetë s'ka përmë, vëllaj, për shnesh. Pula për kështë një qitë. Pula, dhe... E kemë sua edhe kënusi, du të mi prej vëllaj dhe kënusi, se për një kënjë një qitën, rahat s'pelon. Në më bët do të rritë, qëra ishë ka i bërë, me që oma i mullë, si le e këta të rritë. Ja, pula ka la blak. Mirë. Shumë. Hajde, hajde mangat, hajde këshyra. Okej. Okay. Nëse merë ndë më safir për iftot. Qire? Qire pula pa? Pula dajnë? Astralop, po. Dajnë pula. Të mija. Po, astralop janë qëto të zezat edhe të përheftat. E këtu me ka qëret, me ka qumë për në kry, të e në greke, këndim gjotë. Kom gotë, a i thëjnë. Kom, jë maja kërë në shpezni. He he, okay. E kësi gulluba fëmija mojnë, po mi ha dishka, po mi ha bukla, po mi ha kirpësi, ha. Das auch alles deins? Ke temto! Po, hapi, e hap, a hap to! Ke temto që knira, i kom tre këtër me një venë, ngo! Te që tash të tu, këtu s'ka pos vlirë, po t'kallë ti, nëj kjep, nëj bëston, nëj si, pëspes, pa t'li gjënë bëjke, po ma shumë, sësini. I që tash për mdu këtë, kom o në ditimi që knira. Në hortë në e ka thuj, ha? Langsama, ich verstehe dich nicht so gut. Ani mirë ti, ani ma ka dole, ngëm. Ka po thujnë që që knina ku më bo Prishtina re. E në orë që tu une më së mkoj mo. Une i valaf krallak. Ma s'po këti mbi një 20 banesa a një dhe t'lokolli. Në më roshën që tu, aaa, po t'kallë dhe, ta një mo une veç ka po që në shtremë të dhe jasha, të shetit dë njonë. Se po t'kallë dhe i përmashëm, te i mbanot, ma lakë që më shku. Edhe të këtë janë shku. Që me bo që shtu? A i mre në? Ha? Verstehe dich nicht so gut. Hëtë beshe mirë me. Aber es ist nicht so schlimm. Po mre? Sollen wir spazieren gehen oder so? Ha? Sollen wir spazieren gehen? Me shpartit? Spazieren. Ha njësë këne mirë këllëmusin, me shpartit ma vënë, ha? Me shpartit, po thomë. Shpartitum, e kam maqinën me shpartit.
me Ferguson, se me hime të modhin me traktor të madhe shkire të ora s'bën. Hehehe, me bat. Hate, hate hime anë, po ngëm, qëre, a ki qëra t'i isha? Që t'i pas? Kostum, që shi thujnë, a ki qëra? Shep? Po, mirë për mu, për sytë e mi, për synin ta mirë, a më ngë, këtu, këtu kishin. E kina farefisin më zvetë, këshillakin e krym të kina, o ba. Ma Allah, s'kanë qef mëna pa mirë. Nga shka për thëmë, dush më nëru, më vesh kitë në ryshë, që e moca, që rëpat. A ki qira ose nga, t'i apunit plokës tem, kësi dimja e leke, fistane, kësi, ta mën më duke shqiptare. A banë që si? Se që shtu gujtë të shkim, valoj kishën, këtu plokat rrinë, vishë në përpërzurë të këshyrë, kush ka po bënë me koporën, kam edhe shtuin. Aha, das hier, I soj mich umcin, was anderes anzin, das hier, was anderes... Po, këtu mi hek, mi minu qira, unë t'i gjoj, vishë apranën mi vishë. Okej, okay. Okej. Okay. E një me shka e rrë dhe këtu ti, përshka e maso ku, valoj nga, nuk o që që më interesu për ty, t'kom thirë tri herë mu kare minu honë si. Vasi spasire ma bëjke. Ma bëjke rast in the house, dhe datë një zdi shkam theke... Mein Vater? Po, mm-hmm. Po, më theke, lek mi gamashe. Se në skalon ja, kam nein, po. Weil ich bin nach Deutschland gegangen. Ja, mai Ich hab so viel geweint, weil ich mich gefragt po. Habe, warum du dich nicht mehr meldest. Po, I shkru, isha, oni që isha kësi vuj, sadi. Nein. Kusë pa që këtë një fuj, të isha o batë, gë. Ti në këtë vitë sakë, o të vitë Kristina, a monin të kam kalzojnë të më limruhët, Ai, vis ma beke, vis ma cheke ni vois. Raus! Mein Papa? A nuk e dia u kon pa pa ku shu kon, vis kusuria. Das tut mir leid. Fall. A, ma bon alla ci sti ci sto fall ti mu. Pa ka te dresse smia ku mu si shum. E ti abo puf mine non, un kam me ti sto. Ma bon alla ci nuk to kom lajmruar. Bei mir un fall. O, ski ne vojm sem kërkofolje ti mu. Unë një majë cilë do të më të kërku folin në të ditë. Ti të lutë në vishë heshtë. Shhh, qëmë. Vishë ftyra jo të kaldojnë se shumë një mërzitë për mu. Qire nuk o që së të ku mëra o masë. Nuk o basë që së më kani. Nuk o që së më interesu. Për nuk di shë aku me gjithë. A e farë hamburgë e ku kjo dërtë mundi. I marë o basë me një herë i marë me një kushëritemi më la vetë. Në banë hëfë, valoj hapë zdi shë kam jam unë. Asë kisha adresë të unë. Asë, ato kabinat me telefone, një kartë ma laj. E shtina, ato ta më nësila numërin me hëngër porët. A hi mrena. A hi mrena po thamë nëzete, se valoj, jem të mërdhin. Unë jem plok, batë, nuk më jem si ku ti. Gjok jem, po shën, ju ishi ty të dvlen. Ftof, batë. Hina mrena kom kubën kolë. Ftof. Ha, uva, u mërdhina nga shbukën të lidina, zdi mi shkru, as mi lidzu, drejt klaspar, dhe me shku. Hajde, bak. Nesë. Qëre, a pëshepi më vim? E jam jo? Och, dajn vim vi. A, më stisht e i të lirit. Wow. Kuc, e ruj. Po të kalëzën me fanatizëm e ruj. Më kanë lut. Ta shtu këtu në Kosovë, bojnë shtaj, që shpithu një ota, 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 Boah, Havib, du hast echt viel, ne? Gallu, tët më të mi evra, po se për këmëllon. Tët bëhët, pës, fëtë, se thash, si t'i hyb lira dhe pak ta apë qëta, edhe t'i shtoj dëpore, t'i blin një dy ori. Thash, mësë po fitoj banesa, po se din ti. Hajtë, që shkira në t'ja i t'u punua që? Hëtë të përpore. Po thëmë, plati, e rogre, a kitë modhe, heqë. Du fraks mich ima nach geld. A, për mi gjoni një shimë mira hina që i bërë, dhe qysh. A mi mu këtu, a mi pas një shimë mira di shka bëjo në këtu. Hëtë se ku t'hina më rrëna. Nëzhi ju një herë, hajtë. I shola s'na vjen e i kush. Se kam plokën këtu, të smerë vesh. Ka shku të dve që lavin e kosë smut pëllë për streves. A po, këtë të masina, këtë sektor teknika, këtë një jatë. Me pos kush me punu. Alles deins. Alles gehört dir. Po, të minja, tam, ketë. A mos të të pos kush për, do kush bëjtë sigin mu. Ja, kanë me qështu. Edhe na ditë të milon për hekra u bo. Shka me po? Po ja që, qështë për pakarceni? Ndo më në këmësu di shka për gjermonishtës. Di me një. Aj, cfaj, policaj, draj, fir, brigadir. A vëdim, që kongën që kongën. Që ka, të e qëtu mani në sasin. E ish libe di shë di. Mhm. Ich liebe dich auch. Po, meine Frau. Was?
mein Mann. Siehst du? Ja. Tja, sagen wir, schau mal. Te dua. Te ha, schöpft und te dua. Te dua. Ich liebe dich. Sieht das gut aus? Was passiert mit dir? Was schaust du? Das bin ich auch im Schirrguen, kein Tüne, kein Schirr, stein, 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 mein Kurzschirr. Halt. Schuhe ist das Korn, schuhe ist das Korn, schuhe ist das Korn. Schuhe ist das Korn. Schuhe, schuhe. Schuhe, kommt, aber kommt. Pass auf, wie ist das? Ich habe für sie, für sie nicht. Na, mal, da rein. Ich habe eine Überraschung für dich. Ich habe eine Überraschung für dich. Wir wohnen ja so weit voneinander entfernt und ich will dich was fragen. Willst du mit mir nach Deutschland kommen? Am Bundespark. Was auch kommt so, pack kurz Schiff. Halt pack so Schiff, sonst Murrer. Tee? Ohne. Ohne? Oder Tee, Düt. Düt? Po. Baschk. Po Baschko? Baschk. Po Baschk, Baschk, ohne Tee, Baschk. Germania. Und ich habe jetzt eine Überraschung für dich. Ich habe etwas für dich mitgenommen. Und das ist, damit du jetzt mitkommen kannst. Komm, wir sind paniert. Das hier ist, das hast du jetzt für immer. Jetzt kannst du für immer nach Deutschland kommen. Aha. Die Paske, aber Paske pro Garantien, dass ich mir morgen mir wird, ja? Habib! Oh, Habib! Oh, Erkja. Për ditë sa pa... Se së ndrishë zas... Të e në alë jo? Që e bëti? Që haj bëti? Lëkë përën? Vistja që do miru. Lëkë përën? Rështë, rështë. Vistja që do miru. Se lëkë që shto. Habib, ty bej stikfa, ty bej arabe. A jënë këthy shkijet mas luftës, sa që ka u bë? Nga... Ku shë kje? Nga... Që së nëjtë halo? Ku? A ta shërëjme se shali të rësë duftë të të Për jë, vallohi, kesh të najtë. Besën zëtë, ruje se për të hendu din sy. Ruje se për qërru, është veç edhe që to mollë të për qërru. Se, a o mirë? Ma mirë ty be veç, i ka kupli për streva, i kupe. A se gjurë sënë të thëj? E, a se tani thëj isha gjëna i fëtore, si fërë, s'kokush me të, tani për që ta i rrë. Jo, për mështë tani, jo, për se vete bëj. Habeb. Ufa, vete i rrë? Për, më pruni, shefkia deri që të me traktor. Kusha? E në këtë shkijet mas luftës, se si ajo jo vohë, në kapëm dëgët. Ja, ja, hajtë që tashtë. Kusha kja? Hajtë, mujsh më morë vesh me to vete, të kalzon vete, esë. Kusha, ku di? Pse nuk fëllë shqip kja? Jo, së fëllë. Qysh për fëllë ka kja? O, ngam, ish një shëqot e huja kja, për një shëqot grave e kish. Pa? Edhe për mbrojtën drejtën e kozhve. A din shpenzve ishte sen, ishte mës mi myte, mës mi vra. Edhe ishtë për drejten e grove në Sposobonka. Halo! Hi! Që? Halo! Që shi? Mi këtës tje? He? Mirë! Mirë veget, valojnë e biberë, të natë mirë, ti ka për dëzëti, që ta është jam mara jeftarën. Bashkë kjo është aja që pojë, jam kësi për drejtat grove në Sposobonka. Për të bashkë për ty. Bistu? Mi këfija. Bistu zënë nachtarën? He? Për ne e shëtë ja vivet, e minja. Një këshike, po thëtë këtu. Jo, jo, këshike, jo. Vi hajshë? Që, jo. Vi haj... Jo, kë hajvan sa dush është, po. E minja, o në shëqja e këti. Po thëtë, jëm shëqja, shëqja e minës qabonit. Kjo, këshike, kjo lip mil vjenë të, për ditë. Qa të thamë, që për kush lip mil? O, kjo për lip të. Kjo qysh? Po. Tha, si këmë përgjë... Për Gjermenisë o ardhë me lypë mjëllë të na... Po, pra një është përnda aty në që s'ka në këtë... Oj, gromë, së gotë ka dole, se të shketë bilë sa në një... A, beshatës, ve istës? A? Ve istës? O, beshatës, vallohë, ngësha për të thëmë... Po, thës shotin, që që atë e shotin, apo dërë me punu të këtë dhe orë o bërë t'ybe... Gjallnike... Fë, a fë... Shatës, ngë... Qishe pas ka emnin shatës? Me pas di që vjen kja, unë është Këshëm shku me nëjë buga, me nëjë kënë, këshëm nëjë për qefë, këtë e karo bura që. Po, se dita se kje dreqë, këmë tha, tha, a si.
shporri i tha 2 javë se vllavin e ka smur për pastrimin, po. Sa shtir asni. Also, ah, beb. Më kanë po fyel bre. Çe i të thon? Po, në gjermanishte. Po. Kam su po pa theks, pa. E çapi kupi su ksoj ti me këto me shku, pse me shku? Ku me shku? Për çka me shku ti me këto? Po, ta të punë. Warum streitet ihr euch? Ja. Warum streitet? A po më në shtratë doj të shtrotin të det sa boshko. Çe me kom po pruzë. Ta vota 2 vjet. Qakibre, a kë sërët një nën, që ke habibi, sërët një nën agrajisët në të ngry krejt, kë në ka normal, për që ta erda. A ku ma di? Po. Shem të je, po, insoni qështu. Që sheni ju ingje, sa i një njët? Që shekeni mutën e atë popin e... Po drejtë, e vihaj që të majnë e puka. Po, mutën e popa, e shurën atë a krejtë, a i një tonë. Alo gutë, danke. A go, ha, ty bave... Qështu, haqë këhim rana bënja një kofë, se kjo... Po, që ta, shu në ca qasë kofë me shdvi, ata mbre një are. Po, apo dan kofë? Kofe te, kofe për dënë, ty! Makjato, makjato, ekspresso... Kofe. Kofe, kofe turke! Fë, që që ta, shu në shkajt atë qas! Kofe, jo e për thërë turgjve, jo, vish kofe be kofe, dzizë! Për, kofe dzizë, ani, një kofe dhe që ta shi sa hërë e mare i fëtorin, shëqër! Daj namë? Ha, me në eminja unë e jam, a për thëtë nona... Jo, nona e me ka pos, e ngrota e ka pos Sabile. Ja, në vis, je namë, Emine. Po, Emine o kjo, shu që ase këshike Shabonin për të kalzova, nona kësoj i ka hu fija e ka pos Sabile. Gruja mi që kësoj e ka pos Samin Rifadi. E gjyshe e dojve të kësoj e ka pos Samin Hasbi. Pë? Kështë e kena... Këtu, në këshit por, është Fatimja. Mërzitët ke përqyshën tëmë gjithë kohë se e ka doshtë ngrotën shumë edhe aja t'i për. Dajmë për lukës e vishë, nejke kukështë e kemë. Bëjke kështë. No, mo, më s'gazë zi. Mo nërsi Gjermanë dhe se nështë anë ajefe në ndima. A i një orbë në apë ndima, për! Dajmë gjyshë e kësoj në kur klimës që ka njekë për mjekë, ka 4-5 i ka posë gjithë. Bile ori thisha babka. Du bist die Freundin, Nachbarin, du wohnst da und Habib wohnt hier. Po, hast du was gesagt? Oh, nana, wo ich hoffe, po, biber... Kja paskan tashtë në kej shifa, njët një rana? Po, me mor listën, so grojën, qyshën, po, e që është asha kjo neve na qënë në Gjermani, te më qënë më në Gjermania? Po, mu më qënë të na, hajde, hamon. Qysh? Po thëmë, në Gjermani këmë në qumë në i bojë vjetërë. Emina, auch nach Kosovo? Po për kjo këtore. Deutschland kommt mit? Jo, më shumë. Ja, ja, Deutschland, qëre, po mërë! Ja, ja, unë zvi. Po? Ja, unë zvi. Varum? Unë zvi. Po që ka pëthu e ljëp, ma mirë shkëjëne. Ju qasën së në natë. Aber, Schatz, das ist doch cool, mit ihr zusammen zu fliegen. Ja, ja, nuk e ko shanë, këmënin. Kjo është Habibi. Schatz, Schatz. Vë, qysh? Habib, shut, shut. O, ka dollë, se mdo këtë e kumë një. Shka ta ku, hëtë? Vëq pak. Una? Vëq pak. Das ist so schön hier, ich liebe dich. Lyra me vazelinu, bo, ha? Ich liebe dich. Vëq pak. Ich liebe dich, aron, valla, po. Zdi, që kjo dreç, ka jarë qëtu. Ja, e minë, vëq? Alja, bedri, që shje, a je mirë? A je të shkun kërë zhërmënisht të salo? Ja, një soqaj, e ju një që kja. Nga, moj, bedri, ordhë, këkatu i mbledhë, këtë grotë nësë për së banë, për thëtë Habibit ma ollës për në që në Gjermani. Po, për diqka më shëbelejëm, për një të i thonë Habibit, shatë, shatë, shka i bjenë. Mëshirë të telefonë. Lasë të do telefonirë. Shatë, për thëtë, Habibit kjo. Shka i bjenë? I doshër? Halë. Të kejmë telefonirë? Po për me të vetë, të njësë me full, ka të njësë të haqështë. Oj, më të rajë me brekëqërë dhe një herën liber, që është më thuj doshër i pjenë për një me ase. O, katër herë, i ka thonë ngëj, thej këshat. Hajtë pro një herë. I pas ka pje ljupa asajna bedrijës, e për vetë për të qëruisën, me bo me hongë ljupa e gjona i sanë. Habib? Në që pikallë zonë, për të që... Një tre ditë ku lusht të rësënë. Ka që fare për s'ka bo famën e moshkëll? Ja, ja, për s'ka bo asë famën asë moshkëll, për që shpë të thirë kja ty? Thërë njerë e Habibin, te? E, vi hajë... Majnë e shatës. Shatës.
Oh, je ke qatë dur. Oh, se u bon gjokit e. Aaa, biloja. Qa shto? Ha, bep, kjo për thej ka ty i doshër kjo. Qiko ka orë mi mlet në së bonat? Pi, qësht me thonë pi respektit, pi asë. Po, a? Pi, 2 milion, këtët ma hollës, ty gjeti kjo me të nerua, me të respektu, me thonë... E fijumish. Kësh? Kjo e fijumish. E qësht e fijume, kushka, me thonë ty, me thonë ty, shac, në shac i jamë kë, maj shac, maj burri kë, njerë jamë. Nga? Jo, jo, pa! Majna. Qysht jute? Pak jute, pak i kësoj, ma shumë jute se i kësoj. Tësës majnë mën? Jo, jo. Aba, he? Hirë. Jo, jo, dhe unë hirë, qëre? Qëre, qëre? Ma të ju ka drysh, nga? Qëre, qëre? Edhe unë me këto jëmë. Pak, këtë, ma ka blimë. Pak, ka kjo, pak, ka ti, ma shumë ka ti se ka kjo. Qka jetë të thonë, bre? Ma shumë ka ti për thamë, se për janë shumë të për ma qovën. Se qëre, hape për shatës, ingëvas shtëmët nish. Jo, jo, ti shatës këto jëmë shatësëne. Jo, për të fare shkëmë të këti. Po, kësh? Për ty për thamë. Pa sha, të modhin zëtë, se jemë para iftarit. Më shtëm shte me hinë zhëna. Se ha dresh i për dy kongë që shkëmë, për në fare shkëmë. Jo, në fare shkëmë të jëmë të rame. Tre i kom dekt. Po, vëlla, ja, për më shtu për me... Jo, jo, të shkëm tini, jo, se jo i qëni mare një kanjarë në një me moca me qanë atje, ma të shkëm se ju s'ko ku shkën. Ja, fabriku kom. Po. A? Kam begin, shatës. Po, hajde shkën. Ku për shkën te? Mrena, se fëtëm të mërderëm. E kja, ku për shkën? Mrena, se që... Honë dë tonë. Ishki, ishki në hauze, begin në hauze, du gis auk në hauze, kafe, dan... Ti pi shpije, këna pi shpije, edhe së këm posë dhe notë, kur mi përzonë musafirëtë. Qërek, që të ja ke qëllu, kërë gjëme së fërë që kërë hausë ka shkën më të bënë, që kërë habibe. Qërek, ju e një të madrejë diqka, se edhe atë të bordhën, kur ma ke pru, se më rënthu, lej një herë që të edhe të bordhën, kur ma ke pru, më ke thonë, me tani mu, për çka orë që kënë shpetun? Ma mirë, habib, Ist das wirklich deine Frau? Ja, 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 ja! Frenja këtina! Juuu, bësht fa këmës për së banë! Ja, ja, nuk e kam frau, e kam veç kësi bre, që shme rëktarit. Për kënë më repithu? A? Ku është rëktarit? Wenn das deine Frau ist, dann fliege ich jetzt sofort wieder nach Deutschland und bin richtig, richtig traurig. Ngam, ngam shak. Kuku që ta shumë po nërvës, ka thonë rikti, rikti. Kjo? Ja. Kjo? Po thotë rriti, kjo pëdën, kjo qësha po të thotë? Po thotë rriti, rriti, me morë mu. Kjo me burët vetin, burën e ka... Habibin. Korel, shkull. Burë. Kosh. Ngam. Man. Burë, jem, habibin. Jo, pre, qërë, kjo. Qërë, kjo, të dy se jena. Ba, shuj. Kjo e ka burën, korel. Edhe i pastron vërët. E kjo, del fshin dhe vërët dhe përkaton. Ja, fshin, qështu më një dore. Edhe mil, mish mil, parës një të. Also, ist das nicht dein? Ja, kanë se ka mil. Qëre, ha bep. Kus jeti visnike, apo në me dit, kus jeti se s'ka. A qëre veç pak, a jetu i thonë ti kësojna qështu, që kështu me shtina këto në gjuna, me amorë ndimat, qëka mi qite qatë, Minë në shkru këtu kontratët, na, që me nëjbo letrat kja. A më kje ishë vishë për mu. Me në shkru une... Habib, me të mje, Habib, unë ishë, zusammen... 5.000 rruga. Tonajt, në karri këtu usilën këtu ishë. Deutschland. Po kjo pëse përmeni u nozë, kjo me të qit gishtin. O ishë marak në noza. E po vetë po thotë, Ploka jo të ako u nozat të një hirëshit, altonik të një hirë. Për, habive, mu, këto, ma ka vle. Jo ma jakë, bakshesh. Kërina martu. Po, bakshesh, habib, majnë, që shi thëj vre burret, majnë kokë. Ha, se shti, më nëna, shkallë zhënë të. Das, he, shatë. Ha. Ja, ja, Schatz, die Kti, ja, Schatz. Doch, das ist mein Schatz. Doktor, kuk ka rajt që doktora. Se ble, habib, e ke rajt. A ban, për të shat full, a ban. Nuk ka doktor. A ban. Për. T'kall zhej kejt, është, dëgri. Se përshë që më sasit. Për. Qërë se ti ka që u hamdia dhe t'falla. Qërë, më shamu unë jam kam pajto në mësë masini se unë kompanis të sëmë drejti në qenef shkem shifna. Për? Qa ke bo?
Also immer wenn ich nach Kosovo komme, immer ist Stress mit dir. Po, lach, immer mit dir. Po, ti fukar Allah, skuam te çatë bash. Më ton të punu di gur bashë ne bojmë. Tu stres. Merrem Gjermani. Merrem. Nga. Gjina. Kjo është gruaja jam. Mot. Du me dek me to. Kjo. Deine Frau? Mir, kena bo mir, kese kena deine Frau? Yeah. Ja, dann gehe ich jetzt nach Deutschland. Nein, zwei Frauen? Nein. Du bist seine Frau, richtige Frau. Du in Germanik, doch du. Schüle weg. Mit Lugan Mion. Hör sie, hör du. Hast du mit ihr kaputt? Kaputt machen. Uite, hung, dreși. Pokia coca gruia per letra, ti tu masil orme mledne s'fa se bo nan mahole per drejta te kofshve, a? E shto zive që vi thua? A bo në që shto, pe bojna marveshje. Pe që shfar marveshje e të me bo? Mi bo letrat. Për Gjermania? Po. Gjermani. Me shku? Tani edhe ty të marrë mas niko. Jo se më ranë. Ngëm. Nuk pranoj, nuk pranite. A po shkëm ish pak të gjithë? Nuk jap i gjithë. Ish musha me boj kërmi amonaj pare. Po, qështë? Edhe për cili për thëmë shkëm. Jo se rante. Jo se ti deri që ta... Kur kom rante? Nke ase. Kur thëmë po del nashtë, kur thëmë ju del të këshyrmi. Shkëm ish pak, lej këtu isha s'ka ndonë atë, vish të këshyri. Edhe di shka që thëmë. Het. Mësë vëna shumë në erdi. Qëste mine? Qëste? Ngëm. Habib, das ist richtig scheiße, was du gemacht hast. Nein, du hast in Deutschland zu mir gesagt, meine Frau ist tot. Nein, du hast mich angelogen. Du hast gesagt, deine Frau ist tot. Oh, du bist verpaart, du bist kaprisch Familie. Nga, aber pranon edhe ty e lato. Nein. Nga ty meri, botë. Nee, alles gut. Geh bei Emine. Schönen du. Geh bei Emine. Ich gehe jetzt weg. Tipo schon spetone ohne Emine mehr so. Und wir beide haben nie wieder mehr. Amma. Amma. Ja, das war ja. Ja, ja. Nein. Ich rufe die Polizei, sofort die Polizei rufen. Ah, das kommt so. Wer macht hier? Nein, hey. Hey, hey. Ate, ti ma mirë, që atje, në që ne friset ka hongër dreshje. Ty ka vetë mytë krejt. Hof! Emine! Ku je drash? Aha! Ho mush pa pak me ujt vokë që to bre. Se vish me të stovë të kaka u mërëjnë. Qëta që ne të kaka ty? Ha? Qëre të kaka? Ha! Qëre, po kaka, që aty ki me najtë zonëta. Ndil shtipin që duhet. Emine, mos e rëma zani. Ndil shtipin që duhet, ma mirë ma bësh. Hëngë të dreshë, që së ngi dhe kur, së ngi ti zëti, a për veti dur të kryshë së një bën. Hëngë të dreshë, të hëngë, drosë që aty bëthën. Hëngë, mi ki krej, a të mi. A zinë Budapest, në nga i këmë shkumë. Pia ty të këmë dojnë në konë frunës.